Sot në Universitetet e Prishtinës, pagat janë afërsisht dy herë më të larta se sa në Universitetet e Tiranës. Qindra mijëra euro, helikopter, taksi për mbledhje partije shpenzojnë ministrat shqiptar. Pra, e vërteta është që para ka, për ato nuk shkojnë në destinacionin e duhur, nuk shndrohen në rroga, në bursa, në pensione, për punojësit në Shqipëri, po shndrohen në fonde që vijnë dhe shpërdorohen nga qeveritarët.